Në sken do të vinë Kapo, Hekri dhe Melamin Berati. Kush më toni pari? E pari! Po i kose s'ndohat universitetive pëllëm për tashi, pronar janë vetë dhe pik. Kush është? Që ti pronar, allo? Se po kush dhejtë pronar, unë më dhejtë pronar. Që ti është pronar, ti unë pronar, allo? Që e pronar, ke vënë që lekti? Une? E? Po pse kruonë se melet? Nuk kona i mile, unë këtë melet e? Po, i ka hevur. Mu shduk ndryshk që këtu, mu shduk po së bejtë, po së bejtë e vrapoj, se do vrapoj plumbi, ka që po të se? Universiteti. Im është, pik. Lara atë punë, pëse ta pëmë shu, e pëmë me letër me vëllim, edha. Po miro e pëmë, ma di shokimi. Letër me vërim, letër me vërim, ma punë. Letër ta pëmë shu, kujt i bjerë vërima, që do betë? Do betë roja parkingut. Pasaj? Tjetri rektor, tjetri pronari. Shtria! Po qarë thua më dhe zotit ashi kur beri botën e beri vetëm e beri pa bashkë pronar. Se që dua me juve, unë një zotit di. E të e dhe ti, kjo është burri, he, pësile. Tri shti i pari, edhe. Po që unë i pari? Respekt, respekt, kemi respekt, rikje. Me dhjetëri, kja? Kujti bje dhjeta është e vërtejta, një, dy, tre. Zere, ca? Se? Ate, kama? Mosur pasaj, urdo, këto tje! Ta për këta! Ate. Ta. Ate. Dhe jo... Në hapë qikë portën si roje parkingu që je. O kapo, urime për të tyrë në tate tre, do i tregojnë gjithë shofet burgut që ti e bërë roje parkingu. Allah! Në manë! A shiti e kuri, me që jemi dhe grupë bukesi ashtë dhe brenda burgut, do me besh qikë mua ti. Ta të bëjnë forte? Jo, jo, do besh ti roje parkingu. Qa thua? Qa thua? Mos të pëjkash për ty une, që fleti, allo! E pëjt direkt, allo, direkt! Ja, ka shru... Jo, jo, i letrën me verët, ashtë i kushbet rektore edhe ashtu pronar, va? Ja, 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 nasë që mënyrë, nasë që mënyrë, këta punës gjithun, allo, lere këtë më abet, që? Jo, re, vla, si që nga kjo pa drejtë si këshu, e së gjithun direkt? Allo? O, presor? Ku je, presor? Ku je se të bëjmë votim, nuk betë kjo pun këshu ka filluar, ka në ardhur media të gjitha, ku je për të them? Vra poshtë se filloj votimi! Të bëj votim, a? Votimi shpejt! Irdha, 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 votim! Da kort! Do votoj unë i pari! O, unë s'kam këshu certifikatë, roba! Po mire, shkoj unë, baje këte! Kjeta votimi s'ti lëllap si unë... Përrego! Urdra, vazhdo vete, di veti. Për këtë vëtove ti? Fota është e fsheti dashur, më larat. Temën të shok që kemi vëtovi për veten e ti, a temën është na gjithim. Urdoni? Ide dhe këto 100 euro atje, se atje ore, atje të me e të zëmbarë mua. Da, kort, urdo? Po mja më se nëzore të pavlepshme, pu, në kishe! Ajo vinë në vila, ajde. Atere mbyllë dhe procesi votimi, fillon procesi numërimit. Po, ashtu. Fillojme? Një votë me Lamin Berati. Një votë me Lamin Berati. Si jo? Si ishte kjo më dalje, qar ishte kjo? E dyta me Lamin Berati, dy për me Lamin Berati. Temen dhe me doli horoskopi kesh, ledzova dashin, sot s'ka ndalj me doli për kokë. Qa thot ja? Po ti si dashin, la? Se më qarja mund. Ti e fiqeresha. U shoma, gomar, kam 5 vjetë që kam durar, unë jam Luani të ashe, i kementit ja. Edhe vota e tret për me Lamin Beratin. Me vota unanime, shpallë pronar të universitetit, zotin me Lamin Berati, urime. Miqë,
Të nderuar, pjesëmarës, ju flas nga thesia e shpirtit dhe e veshkës. Ju faleminderit që votuat për mua dhe mos haroni, kur të mbrim në bari, do zbrisni një nga një kur të thet... Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Ore, tashi... Ore, si bëhet tashi, ore, emri me me apo me kë fillon, mo? Me kë, mo? Po si dolen tre me, mo, Melamin, mo, se mi kumendo. Jo, këtë drejt ka, po, është proces i parekullt, ju tre jeni gjeta një të katër për Melamin Beratin, unë. O, po, ja dhe një tjetër për këte, ja dhe një tjetër, ja dhe një tjetër, ja dhe një tjetër... E, dale, po, dale, ti hojtë, kësi ku ti votime apo fotokopje ti, mo, se s'po marrin vesh tashi. Po, ku ti unë bërë ka, po, urdo, si ku je vetë, qatë se mund ti. E, mo, ka, po, dale, he. Shpet, këshu, mo, qka e gjeti kë këtem? Po, një djallë ma dha, mo, ka, po, ku ti unë tashi. Që soni ju që ka për qipit të falët, që ne qimi, unë se njok dhe qimi. Po do vras mamin e qimit, babin e qimit, tezen e qimit, edhe qimi vet, do t'ja gri mishin për kokë time. Iqe gjaketën ti, iqe gjaketën, iqe shpejt. Iqe shpejt, iqe shpejt. Po ndroj komisionerin, u lua tjeta shi. Të filloj rivotimi, shpejt, shpejt, shpejt. Sere, la, kjo nuk është të drejtër, o, njërë. Rivotimi që fare, gati ka po? Voto. Me qarë ta shkruaj, me qarë! Po ku e lërë? Po aty ishte më kapo! Ma e da se mora unë kote lëshën gjitha të gjithë! Një pëllit! Së shte dërën kjo? Në Allah të fëllë votimi prapë! Si po shkojnë votimet? Skandal! Urdro? Skandal rezultatet akoma, si pëse procesi vazhdojnë. Aha. Duhet thënë që janë zgjidhe aq të rregullta, sa urojmë që si këto zgjidhe të bëhen dhe zgjidhe të ashme të Shqipërisë në 2013-ën. Duket sikur votojnë Gjermani o Shqiptarë, më vaj të rregullta jo. Jo, kjo nuk është e drejtë. Po tjerë, po tjerë, si... Që e bëra pistoletën, unë? Ej, s'lehot në armë aty, ha, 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 ha. Urdo. E di vetë, e? Po, e di. Si po shkojnë votimi? Mirë, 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 mirë. Urdo. Në regull, në regull. Faleminderit shumë, shumë, shumë faleminderit. O, Melamin. Urdo. Arove këte, më vla. Po, zbeni njerës ju presorët, jo, rrava. Zbeni njerës ju, rrava. Kjo është ku tja votimit e? Kjo është. Do që kapo, si po votoj për kapon. I të mund. O, Melamin, suksese! Këtë prishësh 500 euro t'i Melamin? Ore, vlaka. Bo, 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 në gjitë. Bo, që na gjithi pa, ma mbre, a me isu se mbre, qa bëm, mbre. Ma, o që të rurim, mbre, na që rove, mbre, unë të e, ta si të lutë, mbre. Të lutë, mbre, i kuri, qa bëm, ta si, mbre, qa bëm, mbre, i kuri. Vazhdo? Vazhdoj me procesin e numërimit. Ajo djetë që... Kapo! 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 E mja, mja, se na more mësy, shavash, shavash, he! Hekri! Hekri! Kjo hekri! O, da njësa për mësë bimë sëllë, akëtëni! Kapo! Edhe kapo, dhe me vota unanime, shpatë pronar të universitetin, zotin kapo kaplani unime. Pa e mdiri qumë, pa e mdiri qumë. Jo, kjo nuk është të drejtë. Falemderit qumë. Nuk është të drejtë. Nuk është të drejtë kjo. Falemderit qumë. Nuk kam për të lejuar këte. Toshi, ku që heqë, ku që me mathë rektore për pronari? Ore, po të lutëm për pronari, nesër falimenton i kënë ore rektori nge letë rektor, për të... Beto. Për ko këtë ndë, qo fleti. Allah, urdhër. Rovsh, rovsh. Apo e arova këtë. Qaj se kjo, Allah? Kus është më i madhë, bo si tashi, kus e ish nga puna tashi, rektori i pronari, apo pronari i rektori? Po pronari i rektori, si e ish ka rektori i pronari i pronari? Po thani, e ishu nga puna të! Po i pari, bre, i pari, bre, rof! Qari ke këto? Parami, ti... Rami, ti e nemi, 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 nemi! E te keshër, pronari ish nga puna të tërë! Hua! Hej, qa ti e pronari, ti e rektori? Pa? Po pësapit bërë roja, ku do e di, ua! Po,